Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre. Na ka sjellë kush dhe në sot jo. Më arë më thonë ku je moj nana atij djali si e ke dhonë. Ma dashnin tonë, ma zërë flakë s'ka. Kom pas shumë lidhje të mirë me të dashin, ma të dashnin tem, ai më ka konë. Kryefamiljari krejt shpisë o konë. 19 vjeç më ka dalë në Gjermani. Prej Gjermanie më ka kthy me liftu qëtu për qëtë Kosovë. Se ke nonë ka mu bo mirë, kemi hek shkijet, krejt kemi mu shlirue. Edhe me vullnet të hije, se a kum prish qysh ka qef vetë. Po të sa si ta në njëna qështu, po dikur unë thova, unë e dy i kum pas, dy djem, të dy i kum pas në luftë. Po tjetri ka pshtu ma i vogli, ky ma i madh, ky më ka shkua. Kur e mora vesh unë në Shqipni kesh, Te dajtë e burrit televizori qëto, kishin pas qitë televizor. Ja kom një emnin e tij, tha Arben Ukshini, tha vra, Elez, ai, Nezir Elezi, Blerim Ukshini, Muhamet Ukshini, tonë, si qitën në televizor, qaty. Atë mundojshin me ma hup, diqysh po unë e disha, e besojsha se janë vra, tha i. Se janë konë luana djem, s'janë tutë, hiq, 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 as të një pikë. Po ke nonë, hajt, më zini si se më ki hiq, që ku ki tjetrin, e kom vllanë tjetër. Shlyje mua, si jam hiq nonë. Në Shqipni jo kem një zonin si kanë vra. Atër hupshin, të ishin, ajtë se janë që atje, janë që ka, unë e disha se ata janë vra. Edhe i kishin pa vorros shkijet vetë. Në vorrezat Gjakovës, ishin pa pa gjinja. Kur i kem lyp, shplë, shplë vorrë djali, i ka gjetë. I kem nxerrë, ja u kem bo qysh duhet, janë vorros dyti. Me ushtri e me krejt. Tri herë. Edhe një herë u zhvorrosën apet shkun atje te ajo shpia tashti. Treti herë s'kum mujt drejt me të kallzu me shku bile. Me ja pa apet vorrin e tine. Qe. Shka me bo me i nonë. Dhe ma ma njem, kur merr prej Gjermanie, më këput diçka thash, pse ku ka ardhë? Se ish nis lufta. Pse ko ka ardhë që ka në zemra ma njem kështu. E po më thot një plak mos u mërzit, babë, tha se këta me kymet, tha në vra, shkoj, tha. Përmenën gjithmonë kur tha s'hupin. Unë e maj krejt gjallë, se s'ja kom pa ftyrën. Si më ka vdek. Kujtoj si është i gjallë dikun hale. Qashtu. Sa të merr malli për të? Po, merr shumë, po dhe. Mas tini më bon që të të jem konë shumë e fort, me që kom pas shumë marrë, me thonë, po shumë djalosh i tonë që tha të vinjët, janë vra në shkua. Sa të mungon tash për Jo, më mungon shumë, shumë sa kon i dashun, për nënë, për motra, për vllazën, për krejt, për gjithkon. Shumë, shumë i dashur o kon. Gjithë shkafin e kam, se ai o kon, ai një kafshat bukë mi qu te goja, ose një san, dhe ke mama ki ti. Thësha po, mamë, kam edhe une, mi thonë në s'kam aja kishtë shumë kishtë qi qëto. O kon shumë i afër me familja, me gjithkon. Jetima i kom rritë, po qaj jetim u bo me na majtë e me na këqyrë. Qaj dul, tha, unë tha s'mujta me najtë pa dalë me liftu për vend tem, për krejt këtë Kosovë, tha njonë. Tha marrë, tha me najtë, tha unë, tha, kur kom ditë të usë një kështit, lufta, s'më kish nalë kush, tha. Është ardhë, edhe ka kap pushkën. E ka dhanë betimin e hin luftë. Dhe ka në kjo zemër, pse dhe nësë më ka ishtu në zemra, ka në gjithë për ta. Shka me bo. Inshallah e bo Zoti mirë. Qaq. Se ata janë shku tash. Kanë shkel në gjak ty në gjynah Zotit, vallaj. Ata janë hi vullnetar për këtë Kosovë, me shlirua. Jo për veti, po për krejt Kosovë, për tonë, vllazën e motra. Se s'janë hi veç për veti, se s'janë hi kurrë, edhe s'u shliru. I lanë shkijet apet tonë, se pa konë qifta të qaty në shumë, se kishin lanë një, tonë i kishin faru qitë, jashtë. Po dika, dika s'kanë liftu, motër, hiq. Se s'ishin konë pa ljollë për atë punë. Këta kanë liftu hakikat. Na ka qelë kush derën veç sot jo. Më arë më thonë ku je moj nana atij djali si e ke dhonë. Ma të dashnin tonë, ma, ma zërë flakë s'ka. Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre.